Harrojeni farmacit, sytë e lëngu i ithrave dhe do trajtoni këto 20 probleme. Janë 2 lloje problemeve kryesore me tiroiden, hipertiroidizmi dhe hipotiroidizmi. Në rastin e hipotiroidizmit, tiroidja nuk prodhon mjaftueshëm hormone. Një gjë e tillë ngadalëson procesin e organizmit. Nëse vini re se po shtoni në peshë, ose edhe jeni kthyer në depresion, atëherë duhet të kontrolloni gjithashtu shëndetin e tiroides. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Këto probleme mund të jenë shenja të një tiroide të lodhur që nuk prodhon mjaftueshëm hormone cilësore. Shenja të tjera të hipotiroidizmit janë rënja e flokëve, konstipacion, përtharje lëkurës, cikle të çrregullta tek femrat, rrahje të ngadalta të zemrës dhe përgjumje e përgjithshme gjatë ditës. Në këtë video do të mësoni një recetë natyrale me lëngun e ithrës edhe për të lehtësuar këtë komplikacion sipas brejt saj. Përbërësit që duhen në përgatitjen e kësaj recete janë 2 lugë çaje me gjethe të ithrës të thatë, gjithashtu ose të freskët, 1 filxhan çaj me ujë të nxehtë dhe mund të shtoni edhe mjaltin. Mënyra e përgatitjes së kësaj recete është shumë e thjeshtë. Shtoni 2 lugë gjedhe me ithre në 1 filxhan çaj me ujë të nxehtë. E lini atë për të paktën 5 deri në 10 minuta, pasi të jetë të ftohur. Atëherë mjaftueshëm këshillohet të shtoni pak mjalt për ta ëmbëlsuar. Pijeni 2 ose 3 herë në ditë për 15 minuta minimalisht. Vetit e ithrës janë në vërtet të gjëra në mbrojtjen e organizmit, gjithashtu edhe në lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Kjo bimë është një burim i pasur i shkëlqyer i vitaminës A, vitaminës B6, kalciumit, hekurit, gjithashtu magnezit dhe jodit. Prezenca e jodit tek ithra ndihmon për të plotësuar edhe mungesën e organizmit që mund të përjetojë për shkak të mungesës së këtij minerali. Gjithsesi, duhet të keni parasysh që të shtoni në ushqimet tuaja disa produkte të ndryshme të cilat do të lehtësojnë edhe përthithjen e këtij minerali. Por çfarë duhet të hani? Është e rëndësishme që ta kombinoni atë me dietën e rregullt edhe për të përmirësuar shëndetin e përgjithshëm. Duke ditur vetit e mira ushqyese që ithra përmban, ajo mund të luajë një rol pozitiv në rritjen e vlerave të trupit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Ithra është e njohur në latinisht si urita dionika dhe ka një trashëgimi të pasur bimore, sidomos edhe për mbrojtjen e organizmit tuaj në tërësi. Ajo mund të kombinohet me receta dhe shija e saj mund të jetë vërtet e veçantë për rritjen e vlerave të trupit dhe mbajtjen larg të komplikacioneve të tij. Ajo është një burim i pasur me minerale të tilla si kalciumi, hekuri, fosfori, magnezi, mangani, zinku, bakri dhe jodi. Ju mund të përgatisni lëngun e ithrës në kushte shtëpie duke vluar disa gjethe të ithrës. Mund të shtoni një lugë mjalt për ta ëmbëlsuar atë. Ja disa nga vetit medicinale të ithrës në dietën tuaj sipas Healthline që do të merrni nga konsumi i rregullt i saj. Ithra parandalon formimin e gurëve në veshka dhe problemet e traktit urinar. Lëngu i ithrës është një diuretik i mirë natyror, që mund të lejojë rrjedhjen e dur të lëngjeve nga veshkat dhe fshikza, duke parandaluar kështu edhe formimin në veshka. Ai mund të lehtësojë edhe problemet e sistemit të traktit urinar. Gjithashtu mund të lehtësojë edhe dhimbjet e gjymtyrëve dhe të muskujve, duke sjellë rezultate të duhura në çdo aspekt. Ithrat kanë qenë të përdorura që në kohët e lashta për lehtësimin e problemeve të artritit, duke lehtësuar kështu edhe komplikacionet e tyre. Gjithashtu ajo mund të lehtësojë edhe problemet të cilat lidhen me lëkurën. Për shkak të vetive antibakteriale që bart, ithra mund të ndihmojnë në eliminimin e toksinave dhe të lehtësojë irritimet e lëkurës suaj. Ajo mund të cilësohet gjithashtu si një mburojë shumë e mirë edhe kundër alergjive. Lëngu i ithrës mund të lehtësojë alergjitë që ndodhen për shkak të ndryshimeve sezonale të tilla si kruajtjet, rinititet edhe të shtimat. Gjithashtu ajo është një tonik shumë i mirë edhe për femrat. Lëngu i ithrës është i pasur me hekur i cili do të ndihmojë edhe në luftën kundër anemisë.
Gratë shtatzana gjithashtu duhet të përdorin lëngun e hithrës për të parandaluar problemet të ngjashme edhe për të stimuluar qumshtin e gjirit. Lëngu i hithrës është një produkt shumë i mirë për sistemin tretës. Kur pini lëng hithre në mënyrë të tillë do të parandaloni dispepsinë të vjellat, kolitin, parazitët gjithashtu edhe sëmundjet e traktit tretës. Hithra është një produkt fantastik edhe në uljen e niveleve të kolesterolit në gjak. Hithra përmban beta-sistosterol. Ky përbërës i thjeshtë ndihmon në thithjen më të mirë të kolesterolit në enët e gjakut dhe mbajtjen larg të komplikacioneve të tyre në mënyrë të rregullt. Përdorime të tilla të lëngut të hithrës do të jenë gjithashtu një mburojë shumë e mirë e trupit kundër këtyre shqetësimeve. Prandaj, nëse doni që të përfitoni në maksimum nga vlerat e saj, mos nguroni ta keni pjesë në përditshmërinë tuaj. Lëngu i hithrës do të ruajë gjithashtu edhe strukturën e dur të qelizave. Hithra është e pasur me flavonoidin quercetin, që do të luajë një rol pozitiv mjaft të mirë për shëndetin tuaj edhe në lehtësimin e këtyre komplikacioneve. Lëngu i hithrës ndihmon në mbrojtjen e ADN-s. Hithra parandalon gjithashtu luhatjet e sheqerit në trup dhe mban nën kontroll edhe presionin e lartë të gjakut. Ajo ka veti diuretike të cilat do të ndihmojnë në mbajtjen e presionit në nivele të duhura dhe në lehtësimin e problemeve të glicemisë. Ndaj përdorimi i saj në mënyrë të rregullt dhe brenda kujdesit të duhur shëndetësor do të luajë një rol pozitiv në mbrojtjen e organizmit tuaj, citon Step to Health. Gjithashtu, hithra është një bimë fantastike edhe për higjienën tuaj orale. Përdoreni lëngun e hithrës në formë të gargares. Kështu do të pastroni gojën nga bakteriet dhe do të përmirësoni gjithashtu higjienën e saj. Përdorime të tilla të lëngut të hithrës dhe të hithrës në tërësi do të luajë një rol pozitiv për shëndetin tuaj dentar, por tregoni kujdes. Personat që kanë probleme me stomakun, gratë shtatzana, gjithashtu edhe ato me fëmijë të vegjël përpara përdorimit të saj duhet të konsultohen më parë me specialistin, në mënyrë që të mos ndikojë edhe kundër komplikacioneve. Konsultohuni me mjekun tuaj gjithashtu edhe nëse po merrni medikamente të caktuara dhe doni ta përdorni hithrën si një trajtues kundër këtyre shqetësimeve. Është e rëndësishme që hithra të përfshihet në dietën tuaj, por nëse bëni pjesë në këtë kategori, duhet të konsultoheni patjetër me mjekun specialist. Hithrat janë përdorur prej shekujsh për të lehtësuar simptomat dhe alergjitë të ndryshme, për shkak të polenit dhe të pluhurit. Sipas Healthline, kemi renditur disa nga vlerat kryesore që do të merrni nga përdorimi i hithrës në dietën tuaj në mënyrë të rregullt. Përfshirja e hithrave në dietën tuaj do të jetë një mundësi e shkëlqyer ushqyese edhe për të stimuluar sistemin tuaj limfatik dhe të fuqizojë kështu sistemin tuaj imunitar. Hithra mund të çlirojë nga simptomat e artritit. Hithra mund të luftojë gjithashtu edhe problemet tuaja të alergjive. Ajo ndihmon gjithashtu edhe kundër problemeve të diabetit duke lehtësuar këto komplikacione, citon Healthline. Ajo është një zgjidhje shumë e mirë në çlirimin e menstruacioneve dhe ndihmon gjithashtu kundër fryrjes gjatë kësaj periudhe. Përdorimet të tilla të lëngut të hithrës mund të jenë fantastike në uljen e tensionit të gjakut, ndihmon kundër sëmundjeve respiratore, ndalon gjithashtu inflamacionet, redukton riskun e prostatës, minimizon të vjellat, lehtëson nga i ftohti, lehtëson nga diarreja, i bën mirë gjithashtu sistemit gastrointestinal dhe gjithashtu mban larg konstipacionin e tij. Përdorimet të tilla të lëngut të hithrës mund të jenë një zgjidhje fantastike kundër të ftohtit, diarres, ndihmon gjithashtu kundër problemeve të erës së keqe të gojës, kundër problemeve të parazitëve në zor dhe në rritjen e vlerave të trupit tuaj. Ekspertët këshillojnë në konsumin e lëngut të hithrës gjithmonë në konsultën e një eksperti dhe brenda normës lejuar për të evituar kështu gabimet që mund të bëni edhe në përdorimin e saj. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme,
masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.